Mirë, kam një tjetër gazetar nga Serbia në të lidhje të drejt për drejt dhe analist madje Nikola Burazer për të folur më shumë rreth këtyre zgjedhjeve. Nikola, faleminderit që jemi ne sot. Faleminderit për ftesën. Ndoshta lexova një shkrim të Institutit Italian, ndoshta më shumë pritshmëri ka nga jashtë se diçka do të ndryshojë në pushtetin në Serbi se sa brenda në Serbi. Well, actually, the atmosphere in Serbia is quite positive when it comes to political changes. Maybe not as Qasja për ndryshime politike në Serbi është pozitive. Njerëzit janë optimist duke marrë parasysh edhe ndikimin apo pushtetin që ka në këto zgjedhje, ka dhe pritje që të ketë një ndryshim në favor të opozitës. Dhe ka një mundësi që sot mund të ketë realisht një fitore të opozitës në Serbi. Në Beograd apo në gjithë Serbin, mendoni? Well, nobody expects the opposition to win on the national level. Askush nuk pret që opozita të fitojë në rang kombëtar, por mund të ketë një mundësi të lartë të ndryshimit të pushtetit në Beograd. Por edhe për sa i përket pjesës kombëtare, një rezultat i mirë i opozitës mund të ndryshojë dinamikën e politikës në Serbi. Tani asnjëherë nuk është pritur mbi 20% të merren nga opozita, pra dhe si pritshmëri në këto zgjedhje janë më të larta për opozitën se më parë. Nikola, pse ka kaq pak pritshmëri që diçka të ndryshojë në pushtetin në Beograd? Partia e Vuçiç po qeveris mirë, opozita nuk është aq e fortë dhe bindse sa të arrijë të rrëzojë nga froni Aleksandar Vučićin, apo ka diçka tjetër që pritshmëritë brenda në Serbi nuk janë që diçka do të ndryshojë? Well, the popularity of the SNS is dropping in Populariteti i SNS-s është në rënje në vitet e fundit, pra janë në një pozicion më të keq se ç'kanë qenë ndonjëherë. Megjithatë, Vučić është politikani më popullor në Serbi dhe emri i tij është ai që merr rezultatet për partinë SNS, edhe pse ai nuk është kandidat zyrtar, pasi është president i vendit. Gjëja e dytë është që kushtet zgjedhore në Serbi janë shumë larg së qenies të drejta dhe të lira, duke marrë parasysh edhe ndikimin e qeverisë në media, duke marrë parasysh edhe raportimet e fundit për parregullsitë që ka nëpër qendra votimi, të gjitha këto faktore bëjnë gati të pamundur ndryshimin e pushtetit. Pse ka kaq të rëndësishme Aleksandar Vučić fitoren e votave të serbëve të Kosovës? Well, I would say that
it is considered to be a democratic right of Do thoja Kosovo pasi Serbs to be konsiderohet edhe able to një vote drejtë on demokratike Serbian e elections. serbëve So të I think Kosovës there që is të this jenë pjesë e principled, I would say, zgjedhjeve, më care shumë for është this diçka issue, but you principi can also say that parimore, majority of these votes are por expected edhe to go to the SNS or to the ruling pasi pjesa party më e or let's madhe say e the këtyre ruling votave coalition. do So të maybe pritet this të is shkojnë ke also another SNS-ja dhe argument kjo why do this të is the ishte edhe case. një But we have arsye. not seen Por nuk është se a lot of this topic kemi being parë discussed in these elections, shumë unlike që some është previous diskutuar kjo elections when temë this issue në was, zgjedhjet I e would say, tanishme, quite si më hotly parë, debated. pasi tema e Kosovës nuk është prekur si më parë në zgjedhjet e mëparshme. Çfarë do të ndodh pas zgjedhjeve në Serbi? Mendon që Vuçiç do ta zbatojë marrëveshjen e Ohrit me Kosovën? I don't think the government, no matter who forms it, in the end will have much choice about it. Sido që të This agreement formohet has been qeveria, nuk është agreed se basically by both sides nuk është se back in presim që të ketë February zhvillime për and sa i March, so përket there is not much to marrëveshjes be së Ohrit, done about pasi it. të Of gjitha course, there could partitë be edhe nga some opozita delays, there edhe might be some, edhe nga qeveria, pra developments do të ketë in terms shtyrje, do të ketë, basically mund të ketë one of the zhvillime sides për not sa i really being përket willing to implement everything për it's sa i supposed to implement at përket the moment. implementimit, But I don't see a por way nuk for either shoh Serbia and një Kosovo to mënyrë somehow avoid the commitments from these agreements. nuk shoh në Especially, një I mean, mënyrë if we që have in mind Serbia that apo in the Kosova eyes of të the EU, mund it's të a done deal evitojë basically, so it's only left for them to implementimin e kësaj implement it, marrëveshjeje. and there isn't much maneuvering space left Nuk anymore ka for nuk either of kam the two sides. nga Of të dy course, the anët question nuk is ka how long would it hapësirë take for the Serbian government to be formed after the elections, because if we take into kjo do të varet consideration edhe nga previous sa elections, kohë do we duhet could see qeveri that serbe për the të new formuar government pas wasn't being formed zgjedhjeve. for months Pasi despite siç there pam being nga a very zgjedhjet e clear mëparshme, majority and there being very edhe pse little question about kishte një who will form the new mazhorancë të government. So qartë, having this in mind, we can qeveria expect nuk u similar things formua to për happen disa next muaj dhe year, duke so marrë we might parasysh actually këtë, lose couple of months or maybe even several months mund të parashikojmë që qeveria do të formohet vitin e ardhshëm. Pra kjo do të thotë që për disa muaj ne mund të humbasim kohë për sa i përket implementimit të marrëveshjes të Ohrit me Kosovën. Letra që Serbia i çoi Brukselit kundër marrëveshjes së Ohrit ishte për qëllime elektorale apo vërtet ishte një fakt se ata nuk do ta zbatojnë këtë marrëveshje? See that as a message sent during the elections, having in mind it Mendoj happened që only a është few një days mesazh before the elections, and the Serbian government was që insisting in all of these qeveria months that it will not cross some of these ka red lines. dashur t'i çojë komunitetin ndërkombëtar duke thënë që nuk do shkelten vijande kuqe, siç ka qenë edhe antarësimi i Kosovës në OKB. Kështu që besoj se ky mesazh ka qenë gjithashtu edhe një pjesë e fushatës, por mendoj se ky do të jetë edhe qëndrimi që do vazhdojë qeveria e Serbisë për t'u larguar ose për të evituar disi dhe të fitojë pak kohë për implementimin. Megjithatë, mendoj se nuk do të ketë impakt në procesin e normalizimit, pasi vetë Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë që nuk ka më vend për diskutim dhe të gjithë marrëveshjet duhet të implementohen pa kushte. Nuk shoh që nuk do të ketë pasoja për këtë letër, por përveç kësaj vetëm vonesat më tejshme të implementimit të marrëveshjes. Dhe një pyetje të fundit, Nikola, Dačić apo kush mendon se mund të jetë kryeministri i ardhshëm i Serbisë?
Well, if we assume that your coalition is going to continue Nëse mendojmë që koalicioni mes Partisë Socialiste dhe SNS-s do vazhdoj, pyetja do të jetë që nëse SNS-ja do t'i jap postin Dačićit apo do jetë Dačić aq i fortë që të detyrojë SNS-n që t'i jap këtë pozicion. Këtu ka vend për debat. Pasi nuk dihet ende nëse SNS-ja është e vështirë për të thënë, pasi po flasim për të njëjtën krah politik, pra, mund të ketë gjithmonë ndonjë surprizë, por besoj se kjo marrëdhënie mes dy koalicioneve do të varet edhe nga sa do fitojë SNS-ja dhe sa do fitojë partia e Dačić. Kjo mund të heqë edhe vëmendjen. Kjo do varet edhe nga rezultati i opozitës, pasi nëse opozita merr një rezultat më të mirë se zgjedhjet e mëparshme, atëherë presioni i socialistëve ndaj partisë do jetë më i lartë dhe Vuçiç do jetë i detyruar që të bëjë këtë lëshim, le të themi. Nikola, të falenderoj shumë që ishe sot me ne. Invitation. Faleminderit për ftesë.